Absolutisht nuk është matje pa ushale, do të thot ne kemi analizu me kujdes edhe tani që disa herë dhe i dim po thuaj se fare pa e shiku, i dim të gjitha shifrat kryesore të ligjit e buxhetit. Zoti Murati tek Ministria e Punës, Financave dhe Transfereve i ka rreth 270 milion të cilat i ka pa alokume. Çka do të thot, në buxhetin e vitit 2023 janë rreth 270 milion për cilat Zoti Murati nuk ka qenë gjendje të i tregoj jo vetëm parlamentit, po as qytetarëve të vendit se ku do i shpenzoj ato miliona gjatë vitit 2023. Edhe na që kemi pa praktikat në vitet e kalume, që kemi pa praktike në vitet kalume, dhe më thanë janë shpërndarë rrët 200 milion euro, të ulaj dhe të e shkru një vendim brenda 5 minutave të shpërndarë. Suane se dhe këto janë të tila, me qenë se nuk ka projekt, si pako, apo, me qenë se, nuk, me qenë se nuk ka projekt, nuk ka vizion, që themi të drejten është fështirë dhe të paragjikojmë, në mënyrën se si Zoti Murati ka me i shpenzu. Në kuadrë të kontingjencave, të Ministria e Financave janë dikon rreth 65 milion euro të destinume për paga dhe medikje. Dhe ai nuk e ka marrë të paktën këtë fond që me e shkrite fondi pagave dhe me e reflektu pra, në caktimin e vjerës. Pra është e mundshme si pas juve që koeficientit jetë 125, pas e 105 është si vjetë, 110 është para po për vitin që vjetë. Ajo qëfar neve kemi propozu, ajo qëfar neve kemi propozu është kosto mbi këtë që e ka caktu qeveria, i bie që shtohen edhe 10 milion euro në se cilin mui. Dhe më thonë kostoja e koeficientit, është 10 milion në muaj? Është 10 milion, që i bie për këtë pjesë të vitit të mbetur, sepse pagat e janarit janë, dhe më thonë, janë dhënë, i bie që qeveria të shtoj edhe 110 milion. Më lejonit ju informoj edhe një herë, 65 milion vetëm janë në kuadër të kontingjencave të destinume për paga dhe shtesa. Dhe më thonë, për vitin 2023, edhe thjesht disa milionat e tjerë kanë mund të merren prej fundit të ringjalljes ekonomike, sepse kjo definitivisht ka me ndiku në ngritjen e qarkullimit, në sektorin privat dhe në rritjen e aktivitetit. A e dëmëton strukturën e buxhetit, pasi ju keni qenë edhe vetë ministre e financave ndër të tjera, edhe 110 milion me ishtu në nuk e dëmëton ligjin për paga. Unë konsideroj që absolutisht nuk e dëmëton. E përballon, është e mundshme. Absolutisht është, ne kemi bërë analiza, nuk flasim me numra me paushale. Në grupin e ekspertave të Lidhjes Demokratike të Kosovës, tashme i dhe më thonë, i strukturume dhe në departamentet të ndryshme, na i kemi bo analizat e duhura. Na propozimin e kemi bo se si kur ne të ishim sot në qeveri, cili do të ishte koeficientit të cilin do e caktoni. Pra LDK po të ishte sot në qeveri, 125 më soku. Po të ishte në qeveri, dhe më thonë, koeficienti pagave do të caktohi 125. Nuk është pagë, dini teqme për mësusin paga e cila është caktu. Dhe më thonë, varjeron, shifrat të cilat ju i shifni në përgrafe qoftë në faqen e kryeministrit ose në faqet të pushtetarve të tjerë, ato për me tepër nuk janë të sinqerta dhe nuk janë të sakta. Kryeministri e krahason... Në të pagat e mësimdhënësit, si pas kryeministrit, 641, bëhet 588, kështë të mëral. Po e filloj me kontestimin e kësaj të pares. Ju sot nuk e gjeni as një mësimdhënës që pagën bruto e ka 421 euro. Unë kam fotografi që njerëzve kur ju ka dalë paga në muajin e kalum, kanë marë pagën 430 euro, neto paga. Do më thonë, gjendja, thotë, në logarinë e juaj është ndryshuar për 430 euro. Paga e mësimdhënësve në shkollat filore sot nuk është 420 euro bruto, është 420 euro neto. Më lejoni edhe diçka t'ju them. Do më thonë, këtu kemi një krahasim, edhe pse shkruan atë që janë paga bruto. Edhe pse shkruan që është pagë bruto, në fakt ajo është paga neto. Ajo është qëfarë mësimdhënësit tonë e marrin sot. Po, do thotë, kjo që është rritur në 588, më ndej nuk është sakë. Më lejonit ju thamë që mësimdhënësit shumica për i tërën e kanë marrë një shtesë, cila që është shtesa e kualifikimit, për kualifikimit matë larta. Ajo shtesë ka bërbët, ka qenë 82.5 euro në mujë. Ata nuk e kanë sot një shtesë të tilë. Ministria e Arsimit e ka shfuqizu kontratën kolektive. Që bje në ujë, do të këto dakordime që kanë qenë nga kaluara. Ata më nuk i marrin, do më thonë, mjetet e shujtave të udhëtimit dhe gjanat të tjera, të cilat disa i kanë realizu për mes drejtorive të Arsimit, disa të tjera i kanë ka pos